që mua më bën përshtypje, gjithmonë ka bërë përshtypje në nivelet në bisedimet dypalçe Shqipëri-Greqi. Është gjithmonë që në Tyre shtrohen ose përgjithsisht shtrohen problematika të ngritura nga qeveria greke dhe jo nga qeveria shqiptare. Ndërkohë që qeveria jonë në bisedime dypalçe duhet hyrë në mënyrë reciproke. Duhet jetë e barabartë punë tjetër së pasaj si përfundojnë negociatët. Sa lëshon ti dhe sa është i gatshëm të lëshoj ai. Po në kohën që ti hyn në bisedime diplomatike dypalçe në çfarëdo niveli, qoftë në nivel drejtori, qoftë në nivel zëvendësministri, ministri, kryeministri dhe presidenti, ti duhet të kesh dosjen tënde të problematikës dhe duhet të kesh dosjen tënde të kërkesave karshi palës greke. Ajo që shohum vitet e fundit, sidomos, është që pala shqiptare ka kërkesa minimale, kujtoj pak vitin e parë u shpall nga ministri Bushati dhe Kucia si ajo njoja e ndërsjellë dhe patentave, ndërkohë që pala greke është me kërkesa ja, të shtuara. Ja, ku kemi sot një qytetar që konkretisht mos gaboj, qofsha i gabuar, pala greke ka kërkuar hapjen e gjimnazëve në gjuhën greke në zonat e minoritetit, por problemi është këtu, pak na kam lexuar shtyp dje. Të kërkesë nuk e di, është e vërtetë. Sot ka folur për mësimin e gjuhës nga fëmijët në përgjithësi. Tani po, në të gjitha nivelet thoshte. Gjitha nivelet. Dhe dje e lexova diku që thoshte, do të hapim gjimnaze greke, në gjuhën greke. Në Parim nuk ka asgjë të keqe, nëse sepse ne e njohim minoritetin grek zyrtarisht. Tani çështja është ku do hapim këto gjimnaze greke? Do hapen në Tiranë, do hapen në Himar, do hapen në Drobu, në Dervishan. Himara nuk është zonë minoritare, pavarësisht aty mund të jetojnë minoritet që proklamohet si grek dhe është në drejtën e tyre, nuk është njësoj pra si të hapen gjimnaze greke në Drobull dhe njësoj si të hapen në Tiranë ose në Himar, në fund fundit. Prandaj të gjitha këto problematika duhen diskutuar, po themi, me reciprocitet. Nëse pala shqiptare fjala vjen e ka në historikun e diplomacisë së saj që problemi i shqiptarëve në Greqi, i pronave të çanëve, janë një problem real mes dy vendeve, atëherë ajo duhet ngrihet në Tyre sa herë që ka bisedime dypalçe. E ngriti para dy, domethënë para mos gaboj para 3-4 muajsh ministra Xhaçka, hasën një ton, po themi, të prerë, nuk po them kërcënuar. E sigurt është që në dy takimet me Dendias ditë fundit nuk e ka përmendur më. Pra, çështja çanë po e quaj kështu, pavarësisht se është reduktuar në thjesht çështjen e pronave, ndërsa për mua çështja çanë është çështje politike, ëh, dhe çështje kombëtare, duhet ngrihet në mënyrë ngrihet